Jemi dëshmitar se diteve të kaluara përbëhen tentime të lloj-llojshme nga institucionet relevante për të ikur përgjegjësisë për djegjen përse gjallit të 14 personave në spitalin modular të Tetovës. Shihet qartë, sikur se edhe në shumë raste tjera, se po tentohet që në fund përgjegjësi mos të mbaj askush dhe fajtorët të ngelin pa emër. Si që dini, spitalet modulare në vend janë ndërtuar me hua nga banka botërore. Ne kemi parë dokumentacionin e tendirimit, ku ndër të tjerat shihet qartë se cilat institucione janë përgjegjëse për mbrojtjen nga zjarri dhe këto institucione janë Spitali i Tetovës dhe Komuna e Tetovës. Si pas pjesës së tretë të dokumentacionit të tendirimit, plani monitorimit parashihet që spitali modelar të ketë plan për mbrojtje nga zjarri dhe implementim të masave mbrojtse. Është identifikuar se përgjegjës për këto plane dhe masa janë inspektorët komunal, drejtori spitalit dhe persona përgjegjës të punësuar në spital. Pasi Komuna e Tetovës shpejtoi që të lajë duart nga përgjegjësia, së pari pjesën publikisht kryetarën e Komunës së Tetovës. A keni bërë inspektim për mbrojtje nga zjarri siç kanë kërkuar procedurat? Nëse jo, pse jo? Po ashtu pjesin publikisht Komunën, spitalin dhe të gjithë institucionet tjera relevante. Përse në spitalin modular nuk ka pasur alarme zjarri? Përse në spitalin modular nuk ka pasur asnjë pajisje për mbrojtje nga zjarri? E dim se kontraktues kryesor ka qenë firma Brako e partnerit tuaj të kahmoçëm Koço Andjushef. A ka patur nën kontraktues dhe cilët janë këta? Veçanërisht parashtrojmë pyetjen: kush ka bërë instalimin elektrik? A është bërë mbikëqyrje dhe pranim teknik i objektit? Dhe kush e ka bërë mbikëqyrjen e sa? Ju falënderoj.